Dy ndeshje shumë të rëndësishme. E dim çfarë të, të presim, i njohim kundërshtarët. Është sidomos se ndeshja e parë ndaj Andorës është një ndeshje shumë e rëndësishme që duhet të, të jemi gjithë fokusuar. Kemi ardhur jemi këtu mas tre ndeshjeve të që kemi fituar, domethënë. Jemi një moment shumë shumë të mirë. Besoj se do të vazhdojmë me të njëjtën mënyrë. Ndeshje që duhet ta, ta fitojmë se s'ban, duhet të, të futemi vetëm për, për fitoren. Gjithë çunat janë në një formë shumë të mirë. E, jemi gjithë shumë të karikuar, e dim në rëndësinë e kësaj ndeshje dhe besojmë që do të futemi dhe do të japim maksimum. Njohim kundërshtarët si, si Andorra që mundojnë edhe mbrojnë më shumë, rrinë më shumë mrapan, po besoj është mënyra se si do futemi ne, si në lojë, në sa të përqendrum do të jemi. Jo, gjithmonë në qoftë se baj mirë me klubin, kjo ndikon edhe në performancat e mia paraqit që do të kemi me kombëtaren. Përgjithësi jam jam i lumtur që paraqitem mirë dhe besoj se kjo do të ketë impakt më të mirë për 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 kombëtaren. Objektivi është vetëm që të shkojmë në play-off. Jemi shumë afër, na duhet në këto fitora e parë e Andorra, atëherë shohim me Anglinë, po kjo është objektivi, që të shkojmë në play-off.